أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah në falënderojmë, salavat e selamet pejgamberit Muhammed alayhi salatu wassalam ja dërgojmë. Vëllezër dhe motra, selamu alaikum wa rahmatullah, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë gjithmonë me ju. Vazhdojmë me kapitullin i cili flet për shkurtimin e namazeve në udhtim. Ndërsa në kaluar kemi folur për bashkimin e namazeve në udhtim, ndërsa sot flasim për një pjesë të kësaj mesele të kaluar, pra për shkurtimin e namazeve. Shkurtimi edhe bashkimi pak a shumë janë të njëjtat, po them unë, e njëjta ide, i njëjti sebeb, shkak etj. Mirë, po ka disa veçori gjithsecilla në vete. Shkurtim do të thonë ti shkurtosh namazet të cilat janë 4 rekate, ti bësh 2 rekate. Prandaj të gjithë dietarët janë të pajtimit se lejohet me u shkurtu drejka, ikindia edhe yatsia. Ndërsa, domethënë, nga 4 rekate në 2 rekate. Fillimisht kemi hadithe të sakta që tregojnë se fillimisht Allahu xhaleshanu e ka obligu namazin 2 rekate e pastaj është bë namazi, është shtu në namaz, domethënë është bë akşami 3 rekate, yatsia është bë 4 rekate, drejka dhe ikindia, ndërsa sabahi ka met ashtu siç ka qenë me 2 rekate. E shkurtimi namazit, pra kuptohet, tham vetëm akşami nuk shkurtohet edhe sabahi, se sabahi është 2 rekate dhe akşami është 3 rekate, nuk ka se si me u bë 1 rekate gjys. Hadithin e transmeton Abdullahi i biri i Omerit radhiyallahu anhuma, Allah qoftë i kënaqur për tyre, thot e kam shoqëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e ai nuk shtonte në udhtim më tepër se sa 2 rekate. Po ashtu e kam shoqëruar edhe Ebu Bekrin, apo ashtu ka vepruar edhe Ebu Bekri, Omeri edhe Othmani. Pra, ky sahabi i nderuar është prej sahabëve të rinj në moshë, i cili ka arritur ta shoqërojë pejgamberin alayhi salatu wasalam, Ebu Bekrin, Omerin edhe Othmanin në udhtimet e tyre. Thotë që të gjithë në udhtim e kanë shkurtuar namazin, nuk kanë shtuar më tepër se 2 rekate. Normal se ka transmetime tjera që e përmendëm atë se janë për qëllim namazet 4 rekate, e jo namazet që janë 2 rekate ose namazet që janë 3 rekate. Se namazi i sabahit nuk mundet më fal 1 rekat, as namazi i akşamit nuk mundet më fal 1 rekat e gjys. Sebeb, shkak i shkurtimit të këtyre namazeve është udhëtimi. Allahu xhaleshanu e ka parasysh se udhëtimi ka peripecit, lodhjet dhe mundimet e veta, për këtë sebeb edhe e ka letu për besimtarët që t'i shkurtojnë namazet. Dietarët kanë mendime të mbështetura secili në argumentet e veta rreth faktit se shkurtimi i namazit në udhtim është obligativ apo thjesht është sunet. Domethënë, nëse bëhet, ki sevap. Nëse nuk e shkurton, po e fal të plot, nuk ki gjuna. Cila është, domethënë, Imam Ahmedi, Maliku, Shafiu edhe Ahmedi, po i përmendim me radhë sipas radhitjes historike, këta thonë se shkurtimi i namazit në udhtim nuk është obligim, por është thjesht sunet edhe një veprim i pëlqyer nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa Imam Ebu Hanife rahmetullahi alaihi, Allahu mëshiroft, thotë se shkurtimi i namazit në udhtim është obligim. Domethënë nuk është çështje që ti më zgjedh apo du mi fal, ndash i fali 4, ndash i fali 2 drekën për shembull. Por Ebu Hanife thotë se është obligim me i fal 2 rekat me shkurtu. Këtë mendim e mbron fuqishëm edhe Imam Ibn Hazmi rahmetullahi alehim, Allahu mëshiroft që të gjithë. Pra, tek mendimi i parë, edhe ata thonë se më mirë është me shkurtu namazin nga 4 rekat në 2 rekat, e ki sevap, e ki pasimin e sunetit, etj. Mirë, po thonë nëse e plotson nuk prish punë, lejohet. Ebu Hanife thotë, përveç që e ki sevap, e ki edhe obligim me shkurtu edhe nuk ban asesi me e plotsu. Thash, këtë mendim e përkrah edhe Imam Ibn Hazmi, Allahu i mëshiroft që të gjithë dietarët. Pa hyrë tash në detaje se cili është mendimi më i saktë apo si
neve themi detyrimisht themi se Allahu mas paku që mund themi është se dietarët që të gjithë janë pajtimit se ma mirë është me shkurtu se sa me plotsu. Edhe ata që thonë se është sunet shkurtimi, edhe ata që thonë se është obligim, domethënë të gjithë janë të atij mendimi që anojnë se ma mira gjithsesi është me shkurtu se sa me plotsu në udhtim namazin. Pastaj kemi edhe domethënë Allahu xhaleshanu e dësh shkurtimin e namazit. Pra mas paku që mund themi është sunet, por ka mendime thashë është edhe farz. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam transmeton se hadithin thot Allahu xhaleshanu ka dëshirë që besimtarët me i marrë lehtësimet e Zotit, ashtu domethënë gëzohet, ashtu që gëzohet kur besimtari largohet nga haramat e Allahut. Që gëzohet Zoti kur ti largohesh prej haramit, ashtu Allahu gëzohet kur ti e merr edhe e pranon këtë lehtësim nga Zoti xhaleshanu. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithmonë e ka shkurtuar në udhtim namazin. Ebu Bekri ka vepruar ashtu, Omeri dhe Uthmani, edhe Imam Ebu Hanifa rahmetullahi alayhi thot, sikur të ishte diçka thjesht sunet, do të kishte ndonjë transmetim që dikush e ka plotsuar namazin në udhtim. Do të kishte ndonjë transmetim që dikush e ka plotsuar në udhtim. Pra, këta gjithmonë e kanë shkurtuar, edhe vërtet është çështje e rëndë, si më thon, çështje shumë serioze, puna e shkurtimit të namazit. Prandaj duhet me pas kujdes në këtë pikë, nga se mendimi se është farz është vërtet mendim i fortë që nuk po themi se është detyrimisht më i saktë nga të gjitha aspektet, por se është çështje përderisa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kurrë nuk e ka lënë ose nuk është transmetuar pa ashtu Abu Bekri, Omeri dhe Uthmani, andaj duhet me pas kujdes në këtë pikë. Mirë. Cili udhtim konsiderohet udhtim në të cilin lejohet më shkurtu namazi? Ne kemi udhtimet, mund t'i ndajmë në 3 lloje. Udhtimi i parë, udhtim adhurim, udhtimi i dytë, udhtim normal, edhe udhtimi i tretë, udhtim haram. Udhtimi i adhurim është për shembull kur besimtari shkon në haxh ose shkon në umre, ose shkon për të vizituar larg i ka prindrit e vetë për të kryer domethënë obligimin e vizitës së prindërve, ose shkon të viziton një vëlla musliman shumë larg atje edhe ose është përgjigj ftesës, ose shkon me vizitu një smut. Këto janë domethënë disa prej obligimeve, edhe prandaj udhtimi quhet obligativ ose udhtim adhurimi. Kemi edhe udhtimin halal, nuk është obligativ, po është halal. Për shembull, don me shku me shëtit për çef. Don me bën vizitë dikun. Kjo është udhtim halal. Edhe kemi udhtimin haram, kur astaghfirullah njeriu udhton për me bën ndonjë haram, me shku me pi alkool ose me bën zina ose me bën astaghfirullah ndonjë mëkat tjetër, kjo është udhtim haram. Në cilat udhtime lejohet më shkurtu namazi? Gjithsesi lejohet në 2 udhtimet e para, në udhtimin që është adhurim, edhe në udhtimin që është halal i lejuar. Ndërsa në udhtimin që është haram, parimisht ai udhtim është i ndaluar, prandaj edhe shkurtimi i namazit në atë udhtim nuk është i lejuar. Mirë. Sa duhet të jetë largësia e udhtimit për të lejuar më shkurtu namazin? Dietarët vërtet kanë folur shumë rreth kësaj pike, pa hyrë në detaje të shumta. Në hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk është përmend në argumente fetare ndonjë kilometër e caktuar se sa kilometër duhet më udhëtu për të shkurtuar namazin. Prandaj ka prej ulemave të cilët kanë thonë përderisa shariati ka lënë çel, nuk duhet ta mshelim na, domethënë ta vëmë në kufi që ka kilometër dhe s'ka. Mirë po, e lëm thot çel. Disa dietarë thonë se përderisa në një mentalitet, në një popull, të një vend, të një popull kuptohet një udhtim se është udhtim, atëherë lejohet shkurtimi i namazit. Domethënë dikun për shembull është 50 kilometër udhtim kuptohet. Dikun kuptohet 200 kilometër udhtimi. Si do që tjetë, domethënë, ajo që është folë mes dietarëve, do kanë thonë se nuk duhet të qesim cak, por çdo udhtim që quhet udhtim, edhe merr karakterin e udhtimit, njeriu përgatitet për ta përshëndetet me familjen e tjerë, thotë se ai duhet ta shkurtojë namazin. Kjo mendimi i parë. Mendimi i dytë është ai i cili ka vendos një, po them kështu, një lloj kilometrazhe. Këta dietarë që kanë vendosur këtë kilometrazh kështu po e quajune, këtë distancë, ata thonë se udhtimi duhet të jetë 2 ditë edhe 2 natë. E pas kësaj, atëherë fillon me u shkurtu namazi. Kur e shohim domethënë, siç e përmendëm edhe te bashkimi i namazeve, te
shkurtimi i namazeve, shohim se e kemi rreth 80 kilometër. Këtë mendim në mani ka dhe Imam Ebu Hanife, ku në rastis të lexojmë 80 kilometër, 82, 83, 85, nuk është më rëndësishme është që është vu një lloj kufiri, domethënë se sa kilometër me udhëtu. Unë nuk tham se është detyrimisht 80 sa kilometër, mendoj që lënia hap në bazë të asaj se si e kupton një popull dhe një vend, se ndoshta dikun 80 km janë shumë, e dikun tjetër 50 km janë shumë, e dikun tjetër 100 km janë pak. Por, domethënë, nuk mund të them se vetëm që shtu është edhe s'ka. Por, duke parë nga keqkuptimet e shumë muslimanëve në këtë mesele, edhe lehtësimi i kësaj çështje deri në atë mas sa ndonjëherë ka hisë edhe përtatësia, domethënë në faktin se e shkurton namazin, ndoshta nuk është për me shkurtu namazin, po e shkurton se priton me fal. Gjatë çka bën e shkurton. Edhe do me shfrytzu domethënë atë tolerimin se hajtë se përderisa jemi mysafir, dhe ndodh që domethënë dal prej qytetit vet, shkon në piknik në fshat ose në periferi, në vikend dal, edhe shkurton namazin me pak kilometër. Domethënë shohim se çdo kush fillon filozofon, fillon e shtin trunën e vet në atë lojë për dhënë fetva. Prandaj unë kisha më këshillu që na si besimtar, shtresa domethënë që si jemi dietar, është mirë që pak a shumë ta kemi një lloj limiti. Pak a shumë ta kemi një lloj limiti dhe ta dim domethënë se bilem do kilometër me pas një lloj standardi, e Imam Ebu Hanife domethënë 80 sa kilometër ka vendos, nuk po them detyrimisht 80, mirë po është mirë që me pas 80 ose diçka, sepse po ka keq kuptime dhe keq përdorime të kësaj limiti, të kësaj distance. Prandaj do të kisha këshillu që me pas kujdes edhe mos me keq përdor këtë pikë, por me i pyet hoxhallarët edhe me gjetë një lloj mesatare që bile do kilometër, e jo vetëm kujt i teket në 3 kilometër, në 5 kilometër me fillu me shkurtu namazin, por se me kaluni kilometrazh vërtet do ta konsiderosh veten mysafir për ta shkurtuar namazin, sepse tek e fundit nuk luhet me namazin. Nuk është lojë me namazin, se astaghfirullah, shkurtimi i namazit aty kur nuk e meriton me u shkurtu, atë është frikë që mos më u bë kabull. Është frikë mos më u bë kabull. A ka raste, pra domethënë kjo 82 km ose 85 km është për tu pas parasysh. Është për tu pas parasysh. Nuk po them se detyrimisht është më sakta, por ndoshta për xhamatën e thjesht është më e qeta që shumë mos me lodha ta trunin, edhe sa herë dalin në udhtim ka dal pak mbjeshk, o xhefeni, ku mdash tu mbjeshk ka ta shkurtoj namazin e mos ta shkurtoj. Edhe ai e din e ka një çfarë limiti, domethënë kur me shkurtu dhe sa me shkurtu namazin. Edhe mendoj pak më i qetë. A ka raste kur edhe pse je udhtar i ke kalu me gjitha mezhebet dhe mendimet e dietarëve, ke kalu ato kilometra, kur ti duhet me plotsu namazin, domethënë mos me shkurtu, po njëna prej atyre rasteve është kur ti falesh mas imamit vendas, edhe pse je domethënë udhtar, po je tu fal mas imamit të vendit, atëherë ti e plotson si ai imam, ja plotson edhe ti njëjtë namazin që e plotson ai. Po ashtu kanë përmendur ulemaja, nëse falesh mas një imamit që ti nuk e di a është udhtar ajo, edhe për shembull ke zënë me vonesi, ke zënë recatën e tretë, ti nuk e di a është recati i tretë a recati i parë për atë imamin. Edhe çka bën ti? Ti dyshon, thu më mirë pe fali 4 recat, se nështë kjo koni i vendet. Kjo pika e dytë, ku na del në shesh, neve na del kur falmi për shembull nëpër aeroporte. Atash ne nuk e dim, a është aty vendas punëtor, aty është hoxha aty asoj xhamia në aeroport apo çka, edhe na shkojmë lidhemi mas ti, se dim në recatin e parë, në recatin e tretë, na e plotsojmë, thojmë më mirë po e plotsojmë më sigurt. Gjithashtu, nëse ke hyrë në një namaz ose i afruar me ardh, edhe pse je udhtar, tu ka kujtu që e ke harru një namaz ose e ke fal pa abdes një namaz kur e kon të shtëpia, atë ti duhesh me fal të plotat namazin e kaluar, domethënë me bë kaza, me kompenzu namazin e kaluar si namaz të plot. Pra këto janë disa forma kur edhe pse je në udhtim, ti duhesh me plotsu. Gjithashtu kanë përmendur ulemat, nëse ke vendosur me net disa ditë, ke vendosur për shembull mbi 10 ditë ose 15 ditë, ka mes dietarëve 3 ditë, 4 ditë, 10 ditë, etj. Nëse ke vendosur me net ose ke vendosur me net për gjithmonë, sikurse grybet gjithë tan që i kemi për shembull kur shkojnë
në Evropë aty dhe vendosa me net 6-7 muaj, dhe ai sa ka me net, e ka atje banesën, ose studentët shkojnë domethënë prej qytetit vetë shkojnë në Prishtinë ose në Tiranë ose në Shkup, edhe ka banesën e vet, vendin e vet, ai nuk ka nevojë tash një ditë dy me u fal me shkurtu namazin, po e plotson namazin sepse ai ka shkuar në destinacionin e vet, edhe e di që pak a shumë ka me net më shumë se 10 ditë ose 15 ditë ose 3 ditë ose 4 ditë, e plotson ai namazin, jo me shkurtu ai tash 6-7 muaj ka me net në studime atje ose 4 muaj edhe me shkurtu namazin, por ai nuk e shkurton atë namaz. Pak a shumë këto janë disa nga dispozitat e shkurtimit të namazit. Allahu na bëft për atyre që e falim namazin, jemi të kujdesshëm në faljen dhe në përkushtimin kërshi Allahu xhalla shanu. Zoti ju nderoft dhe ju ruajt, ju lënë mëshirën e Allahut. Zoti qoftë me ju. Selamun alejkum rahmetullah, paqja e mëshira dhe bekimet e Zotit qofshin mbi ju.